Radio. Jemi rikthyer dhe kësaj radhe me mysafirët e mi për ditën e sotme që i kam paralajmëruar nga fillimi i emisionit. Ju kam treguar se do të flasim për Miss Europe 2017. Është mbajtur ky eveniment para disa ditësh në Maltë dhe e veçanta e këtij viti ishte se gjatë këtij edicioni kanë marrë pjesë gjithsej 7 vajza shqiptare. Të bukura pa dyshim, sepse atje nuk mund të shkosh po mos jesh e bukur. E tillë është edhe ajo që kam ftuar këtu sot në studio, e cila me pamjen e saj në fakt na ka shëndritur gjithë neve këtu dhe është kënaqësi që të kemi Nicole Spaho. Përshëndetje dhe mirësejtje. Faleminderit, kënaqësi. E thash mirë këtu emrin, sepse më herët e thash Nicole dhe ti ngloj pak kështu më amerikan, do thoja. Dhe dashnora njëkostisht organizatori këtij eveniment në Shqipëri. Përshëndetje dhe mirëse. Përshëndetje. Përshëndetje që jam sot në studio. Madje për të folur për këtë eveniment kaq të madh dhe të rëndësishëm për të gjitha modelet, për të gjitha ata të cilët duan të vazhdojnë këtë rrugë të modelimit. Dua të filloj që nga organizime, të pyes në lidhje me organizimin, si filloi gjithçka, sepse e dim që përveç kësaj e pashtu edhe antari juris në këtë eveniment. Dëmëhëm për këtë spari përshëndes në gjithë shikush të radio e televizion së ne, përndirit për ftesëm. Organizimi filloj, më mërë një ftesë dhe më thonë prej Maltës, dhe më herët nuk ka morë pjesë në Evropë, dhe më thonë Kosova dhe Shqipëria, ta një është për herë të parë, që e mirë dhe dëmonë pjesë në këtë event ka që të nësishëm për bukurin dëmonë shqiptare. Edhe kështë që për neve normal do të është ko gjë një vlerësimi malë për dhe sa na kemi mundësimi marë pjesë me një event bukurije në Evropë. Po si u arrit e gjithë kjo që të marë pjesë edhe Shqipëria edhe vajzat nga Kosova në... Unë dëmonë punoj që 4 vite me modelizëm, kështë që kam një uri shumë modhe në eventin ndërkëmëtare të botës. Ka morë pjesë edhe maharët, po jo në Miss Evropën, top model of the world kam licencen, ku modë dhe më në Egypt, Miss Intercontinental ku modë në Gjermani, aty ka linë dhe më thonë mikë mas miko, kështu që e kam ditë që jam serios në punën e modelizmet, agjensi serioze, Moda City, i cila është në Ferizaj, dhe mu dha një ofertë, pëse më së pranu, kështu që e pravum fatin, edhe në mesin e 77 vojzave në të gjithë Evropën është kogja, dhe më thonë, me vlerë, nëse bukuria jo më vlerësot në të bëdhejtë që. Po, i kemi vajzat shqiptari janë të bukra, nuk duhet të më drejten, edhe në botë në ashtë janë matë bukrat, po, të ashtu i posë parasysh dhe rëthona tjera që ata japën për parasina, edhe kojshi, dhe më në thjeshtë, janë që shtetet fëqinë që votat horipën, gjdo kosh mundot me dhonë votën, a fërstësht të vetit. Ndodhe dhe në evente muzikore kjo? E njajta, është pak ma problem me mujtë me arritë ditë shkatë me vota. Po, i gjithë kë organizim kushton po ashtu, sepse është organizim i madhë. Kemi organizu në Lesh, ku majtë Miss Shqipëria atje, edhe Miss Kosova, faktikisht, ku kanë më posë mërë pjesë për Miss Evropën. Aty u përzëllën në mesin e 20 vojzave, Nicole, dhe fituset që përzjedhën në eventet kumbohën Kosovës në Shqipëri janë të pranushme për me morë pjesë në eventin kumbohët finalja. Dua të kalli pak të Nicole që të nga të regosh pak edhe për backgroundin tënë. Nicole, me nga vjen, me qa merësh për publikun shqiptarë këtu në Maqedoni? Atëherë, unë vi nga Shqipëria, me origina qyteti Beratit, por jetojnë Tiran. Dhe me thënë, si kemi, për erë të parë jam promovuar të kë Miss Univers, ku aty kam fituar dhe qmimin e Miss Inteligencës. Më pas, kam pasur propozime, dhe me thënë, nga producenti Dashnor Aslani për të bashkëpunuar, ku kam marrë pjesë dhe të kë Miss Europe në Albania 2017, cila do la fituese në Shqipërit edhe përfajsova në Maltë. Gara, do më thënë, ka qënë shume vështirë, sepse konkurimi mi disë gocave, gjelozia gjitha që i mbajnë këto gara. Kishte gjelozi?
Po, pa tjetër. Po, nga në ajte, kështë për vajza tjera, po nuk je tip gjelozë? Në fakt, nuk jam tip gjelozë, nuk e tip se ndodhë kjo, edhe ndoshta duket e pabesueshme, por nuk jam. Po nëse fiton po që ndërprerja normal, pse më kanë xheloze? Po, jo, them kështu para se të fitoj, ajo periudha ku ende nuk dihet. Është, po përderisa nuk din. Ajo është domethënë ato emocionet normale, por që nuk do isha zgënjur edhe nëse nuk do fitoja, më bëhet qefi dhe ndoshta një vajzë tjetër e bukur të përfaqësonte Shqipërinë në Malta, çdo bukurisë shqiptare që përfaqësohemi jashtë vendit, është krenari për neve. Çfarë a ke studiuar, ke mbaruar studime? Po, kam, jam aktualisht në vitin e dytë master në Tiranë. Kam mbaruar 3 vite bachelor këtu në Maqedoni. Do ta cek këtë. Në Tetov? Po. Do të thotë dialektin e Tetovës nuk ke problem. Jo, se kam problem, bile dhe përdori, shpesh shëshëria ma vëndon në dukje. A do mund të ashtë tani diçka kështu, Tetovarqe? Po. Gjibojsh ajo majrë. Majrë, majrë. Bukur. Si, cilat ishin kriteret, cilat duhej plotësuar gjitha kandidate? Këtu për ceke, normal që mëse pos dikush thjesht në athëna popullore marre, ose mos besim vetë vetën, kriteret për mes nuk janë ashtë shumë trepta. Gjdo shtetë ka dhejnë me përfaqësu, dhe më thonë, shtetin vetë me bukurin që e ka, me popullet, aj popull që është, dhe më thonë, nuk mund me ndryshu popullin, për shumë, kinezën me bo shqiptarë, ose shqiptarën kinezë, për që bukurin e shtetit e përfaqësën gjdo vojzë, normal kriteret është bukuria, edhe paka shumë tjetë inteligente. Po pse kjo pjesa e inteligjencës? Po atje është pak problem se në varet sjellet që bojnë vojzat. Nëse na nuk morën vojza inteligjente, me qua atje dhe mon në vend të ndërkëmtare, atar na dole me një pozicion shumë tullt me organizator të, dhe mon, pa morë përqysht të Evropë, ose se dikon tjetë nivelli botës. E na do të gjithë qysh, ata që janë fitus gjatë prova, ku bona përzjedhen këto, që hapëm kastinget, aty afërsisht edhe këqyrëm kush qka do të, kush është për me shku. Po në panelin e juris, kush bënd të pjesa? Ishte një juri profesionale? Atje kena qenë dhe më një juri, gjithë producentat që kanë qenë prej Francës ose Gjermanisë. Po qëfar lidhje me atë në Shqipëri? E ka fjallën për përzjedhjen e parë që... Përzjedhje e parë kanë qenë një juri, dhe më thonë stafi që organizoj onë, edhe thjesht përzgjedhja e parë nuk është ashtu që tepër na do të më dhonë ancesorin. Qëllimi kryesor është na gjithçysh me shku një vajzë që e meriton plotësisht. Na nuk mund të vendim për shembull me lënë dorë dikujt që vjen i ri ditën e fundit me caktuar bukurinë. Do të thënë, nëse e dëm bukurinë, jo. Është vetëm kush e meriton. Po, po Nikol, duke që e ka merituar, tani nuk mjaftojnë vetëm fjalët. Cili është receti i bukurisë? Recepti bukuris mund t'a shuaj prej Zotit. Prej Zotit? Ndonjë ndërhyrje kështu? Jo, jo, deri tani jo, e shumë mere për ndërhyrje. Dhe përmis, të pak të nuk duhet të ketë ndërhyrje, nuk lejohet. A është kjo një randër kriterë? Po, sepse ti në qo se do bësh, mund është qo se kirurgu mund bësh një kukullë. Dhe gjithë kush në atë? Po, për bukurin natyrale. Duhet jetë sa më naturale, dhe më thëmë bukurin e vetë, dhe nuk lejohet në operacionë. Nuk lejohet. Dhe thëtë gjitha nga zdojtë. Falë prinderve, kuftohet. Normale. Si pastaj u zgjodhe në Shqipërisisht e si ju ndjeve në momentin kure kuftove që ti e për zgjedhura? Ajo është një emocion një veçantë, sepse duhet atë seki këtë, tani shofim shumë goca, vajzat, ndryshme që në... Për jetët sociale janë vetë shpalur modele dhe kjo të ndimon, kur ti e ke një titull, ti ke edhe me qëfar prezentojsh diku jashtë ose në vend, kur prezentojsh të diku që shumë e rëndësishme ishte a kesha të titullin. Sepse gjitha, si që dim, shumir Instagrami e rjetët tjera sociale që vajzat mund të reklamohen në mënyra shumë të ndryshme, po është shumë e rëndësishme ishte a kesha titullin. Ma dje mund të mos jenë pjesë ndo një agencioni dhe të bëhen si kurse janë. Po, prandaj edhe e ceka mund t'jenë modelet vetë shpalur, kështë që titulli të ke me qëfar përfajsohesh. Po, ke një CV të mbushur. Po. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe pastaj, na tregohë dashnor pak
për eksperiencën atje, kur shkuat, si ishte evenimenti organizimi deri te përzgjedhja e vajzave. E dim që Nicole ka qenë pjesë e top 10-shit, që është shumë e rëndësishme, sidomos për të marrë pjesë për herë të parë atje, apo jo? Atje, do më thonë, është pak e vështirë, pse? Do të përgatitje shumë të madhe. Është ka vallëzime, do më thonë, ka çdo natë rreth 15 veçem atje, faktikisht ka përzgjedhje, interesohen, ka sfilata ndryshme, edhe është normal, çdo ditë është një tip gare me disë vajzave. Nuk është që shkon edhe atje ke menaj, do më thonë, shkova në Malta, edhe po shëtit në Malta, po normal është obligim, do më puna, njëjtë është. Në organizim. Dhe ti ke qenë pjesë e jurisë edhe atje? Po, faleminderit domthonë prej aty në organizatorëve që na ka mundësu thjesht pjesë e urijës, ko gjatë nivel domthonë një nëse veç je pjesë e mes Evropës një uri. Sidomos po neve shqiptarët me arri dhe në atë nivel. E pa atëherë urime, unë ju uroj shumë suksese në këtë aspekt. Po, Nicole, sigurisht besoj që nuk do të ndalësh me kaq dhe do të vazhdosh ende të punosh me veten. A ke marrë ndonjë ofertë nga ndonjë brand, nga ndonjë kompani apo çfarë do qoftë për të vazhduar karrierën tënde si modele? A mendon ti diçka primare apo do e lësh kështu sikur një hobi dhe të shosh rrugës se çfarë ndodh? Për momentin, do me thënë, jam bashkëpunim me producent. Dashnor Aslani, kemi dhe projektin e Albanian Fashion Night, të cilin pritet që ta zhvillojmë vitin që vjen, do bëjmë përgatitjet dhe bashkëpunimet të tjera të ndryshme si modele. Ka pasur dhe ofertat të tjera, do më thëmë, për reklama dhe këto. Ka ofertat, bërë? Por që duhet, jemi akoma në këto ujrat e Miss Europe tani, dhe presim projekte vazhdim. Paka shumë tash në vërdo dhe prej pagesa, pësë banë, se tash kolekini titull normal që dhët. Hip qmime? Po. Aja, pëse bërë? Êshtë edhe kjo një loj biznisi? Ofertat janë shumë ta, por duhet dishe të zjezë, mos ta përdorësh imazhin tënd për pagesa që sharak, ose për derisa ti e pose do një titull, je munduar për atë, e ke fituar, pse jo ta përdorësh për diçka që ja vlen. Besoj që pas fitoreve, apo gjërave tila, më nuk është në pyetje bukuria, sepse bukuria ekziston, është vetëm ajo pjesa e menaxhimit dhe se sa... Vetë vetës, po. Më starojmë me cikë se tash dhe më për vitin 2018, jemë pregatitëm më të mes Evropa në Angli, edhe castingi është i hapur prej tani, dhe më që kanë mundësi me marë pjesë edhe vojzën nga Maqedonia. Ku mund të drejtohen? Mund më drejtohen dhe më të Moda City, fanpage, ose në Instagram, për ata që janë të interesun, pëse se... Si mund t'ju gjej në Instagram? Mund Instagram, në temë është Dashnor Aslani, do Moda City, ose në Facebook, Moda City. Pse mës me pasë edhe pjesën e Maqedonijës me mbulu, ka djemë tri, ka vojza treja, ka fëmi dhe më bukur, që t'ja ku mundësin edhe kësoj pjesën, mës në besën vetë me punu me Kosovën apo me Shqipërinë. Pjesën tjetër të e përmeni Mahar dhe Nicola, mës të harën e pa përmen, tani kemi organizimin Albanian Fashion Night, ku kemi pasë vitin e kalumë, aty kanë mundësi mishpallos në të gjitha treve shqiptare, do në dizajnerët, ndryshëm, stylingin e vetë. A është diçka e hapër ku gjithë dizajnerët mund të paraqiten dhe të vi? Po, vjetë, kemi posë diko 22 dizajnerë. Edhe nga Maqedonia, Kosova, Shqipëri? Po, kena posë Maqedonia, Kosova dhe Shqipëri. E diçfarë dashnor duat pësë tash pak nga aspekti i punës si producent. Do atalë pak anash punën e organizimeve të tila. Në qëfar je duke punuar për momente? Ndo një film, ndo një klip të ri? Më starë në hëndë, kanë vesh komboni produksion për film edhe videoklipe. Videoklipe në fundit në Semlio të përmene këna botë Sabri Fejzullat, është albaneze, është një klip të ma me nivellet larta, për ata që se kanë po. Të ma, si që duhet, gjatë që sabri. Po, aje dhe mund në ka vëllon ljavdota shumë të mëdoja, i ka përqy puna shumë. Dhe të pjesa e filmit, është një i ta gjo, dhe mund ku kena, është filmi Dashuria Smjaftën, me regjisorin nga Shqipëria Tirana, Drian Hoxha, edhe aty kem, dhe më thonë, aktorët ndryshëm. A do të ketë aktorë nga Maqedonia? Po.
kushtë të jetë? Po, kena nga më gjelën. Edhe nga Kosova, nga Shqipëria? Nga Kosova, normal kem Kenanin, jam unë, kam një rol aty. Edhe aktor që nga? Po, kam dhe onda skena, pra ta që janë interesu, mund me këshu një tube të filmin. Po, Nikol, a me ndonë ti futesh në njerë filmet dhe botës kinematografisë? Të një dëshire kam, por të një kjo ngellet për të parë, sepse për momentin nuk kemi në një projekt exakt, po në që se do jetë mundësia dhe ndë një projekt i mirë, do prezentohet, pse jo. Jako e ke producentin. Besaj që do t'i bërë një fa. A nuk do e gjesh një rol. Po nëse aktoron mirë, po. Nëse aktoron si njëtën e përditëshme. Ose sigur mes kur ka dollë, që ka ditë të aman me prezentu vetë vetën, pse jo edhe në filmën me dollë. Se edhe filmi ka kriterë. Sigurisht që ka kriterë cila duhet plotësuar, por nëse keni nevoj për vajzë të bukur, dhe kjo është kriteri kryesor, Nikolin e keni pa problem. Po, bo të filmi bukuria së mjaftën. Filmi bukur. Okej, tash dua që Nikolit jap në një mesaj të gjitha vajzave të cilat janë duke në ndjekur, apo ndoshta edhe meshkujve, që dëshirojnë të marim pjesë në kompeticionet të tila. Ndoshta disa prej tyre ende nuk kanë gjetur atë besimin në vetë vete, që është e përmendi edhe dashnuri është shumë e rëndësishme të kesh vetë besim. Qfar do i thoje? Doja t'i thoja që të mos imponohen nga mendimet e jashtme që ndodhë gjithmonë, mund t'jetë shoqëria, mund t'jetë prindit normal që ndikojnë. Atë pasion që ose kam për modën një iri i bukur ose një re i bukur, pse mos t'a shfrytëzoj atë dhe t'a vendojnë duke dërisa është iri, se në që ose do vi një moshë nuk do mundet më. Që ose ka pasion, mendoj, se nuk bare dhe së dëshira, do t'a kesh pasion, do t'punosh për atë. Dhe duhet punojnë, duhet thjesht të shpalosin atë dëshirën e vetë. Tani një pytje pak më kështu nga të muaj, se qëfar me ndonë, ashtë më mirë t'jesh e bukur dhe jo e mënqur, apo e kundër ta? A ta kam bërë shpesh këtë pytja? Jo, s'ma kam bërë e farë. Wow, që nga me para. Sërse misë inteligencës nuk mund t'ja bëjnë këtë. Edhe e bukur edhe mënqur. Po jo, po, ja nëse nuk i ka dyja, të lëndë zgjidhje ti. Po, normal është menquria, është e vërteta e, po prapë se prapë bukuria e kodë vetën, afron. Po, është ajo që ta rëmben aparenca gjithë më në para, pësaj... Po, bukuria du më shpalos, jo, bukuria me mojtë më bëllët. Se kof, bojës, për shumë, më është 15 veqore që te misi është thjesht diçka fillestare. Po, më ndodhë prej misit ndryshot jetat të takë. E, diçfar, unë me ndoj se... Po të me ndosht në një mënyrë, të gjithë njerëzit e kanë bukurin e vetës, ndosht atë ajo për kujdesja për vetën dhe se saj kushton rëndësi paraqitjes tënde, po edhe vetëbesimet, sepse vetëbesimi është ndosht atë qelësi. Po, pa tjetër, prandaj të thash edhe më herët që asë njëherë nuk do më të demoralizohen bas këtyre eventeve, ose... Sepse duhet ta dish vetën tënde deri ku je, deri sa mundesh të mbrish, lufton për atë, dhe në qoftë se njëherë dështon, nuk duhet të demoralizohesh, thjesht vazhdon, ka konkurse të reja, ka evenimente të tjera, ndoshta këtu s'kishte qenë për ty ta fitoj ose diçka, se unë kam pasur dhe vetë kur e kam fituar, do me thënë vajzat cilat normale ju kanë ngel qefi ose diçka e tjilë, për plasjet e tjilë, Por që dhe atyre ju them që nuk do të demoralizohen, ka evenimente tjera që mund të marrin pjesë dhe mund të fitojnë. Nikole, diçfarë tash dua të kaloj deri te një pyetje pak më personale. A kemi Nikolin single apo jo? Ose do të kemi edhe çuna që janë duke na ndjekur. Nikoli ose 100% single. 100% single. Okej, një mesaj shkoj kështu për gjitha ta që janë duke na ndjekur. Dashnora, të pysë ty apo jo? Ja, s'ka nevoj. Nuk dëshiron të ndash këtë pjesë, a? Êshtë normal. Êshtë pytja më klishe dhe që ju intereson njerëzë mësë shumë të gjithë mojë. Jo, jo. Jam e familion. Okej. Shumë bukur. Qëfar cili do ishte mesajji ytë si producent për gjitha ta që janë duke në ndjekur? Po, si producent... Për këto kompeticionet e tila njëherë. Po si producent thashe marrë, mesajë jam është për ata që thjesht prej
prej, po foli prej fëmijëve, nuk po foli vetëm pjesën e femrave ose djemve, po foli prej fëmijëve, që është mirë, si fillimisht më morë me shpalos bukurinë e vetë, çdo njani, me pas vetë besim, edhe pra ta kemi edhe konkursin të ashtë hapër, një të shka. Edhe një herë do e përmendesh ku mund t'ju gjenë? Vërdo? Edhe një herë, do e përmendesh të ku mund t'ju gjenë për gjitha ata që janë po, të përmendesh? Po, përmend edhe një herë, do më thonë mund t'ju gjeni nëse ata janë të interesun, të mu do sitin në Facebook, ose të Instagram jam personal Dashna Rastami. Ju falenderojmë shumë që ishte së bashku me neve. Besoj që nuk lam diçka anash. A lam diçka anash? Jo, i përmendëm gjitha. Gjitha. Gjitha nga pak nga pak. Shramë dhe për varë, tash, sa njeri mund me shprej ato, me fjallë. Po, nëse kanë pytja, atë le të drejtohen. Është po. Është rëndësish me kena material në YouTube, kena material në Facebook, ku mund mi po gjonat më shumë. Ju falenderoj shumë, ju pyres edhe tjera herë këtu në studion, ndoshta për diçka tjetër, organizime të tjera, filma, edhe të shojmë karjerën e Nikolit, ndoshta sukseset e ratës, ku mund të vesh këtu. Falenderoj, ishte kënaqësi si isha me ju. Falenderoj. Okej, të nderuar të lëshkues, pas kësaj bisede shumë të këndshme që pata në studio, do të shkëputemi për të rikthyer më pas me diçka tjetër.